de yüreğe bir gaş. Vay zülüm! Koşa bre! Koşa, topu ku! Hajde bre, se në gjëmë jam, se duke u shtruar. Ushtra, se edhe presionin e kisë ashtë dohet e kondicija ndohet ty. Normali ti kesh që më dohet ushtrime fizike, psikike, psikologike. Zyr! Unë erdha me punë pak, po pëshë e zonën për shpejt tjetër për... Ja, ma stani kyshe, unë edhe veproj edhe ndëgjoj. Zyr, na kanë hi prom hojnë atë bre? Shka? Hojnë atë na kanë hi, në shpejt. Kur ashtë? Prom. Prom? E shka një kontu voju në atë vakë, që se kemi... Ta hongër darë, balloj, si e ma mirë. Hua? Me siguri ko ki kontu hongër supë. He, a i keni e ka shkel kjerë edhe një kësi o gjokë ka si në reqë, o gjokë gjitë. O gjak pasrus, ha? O gjak pasrus, po. E bre, kukus ka shkime një mërë, ti me menë, pëse që kështë njëri nuk është, edhe një kolum nuk është i sigurët. Po, po. Kako, ha? Zirë, përshkoj për lajmë rajon e rasin, edhe kom e shku në punë, kjerën e kom lërë, përshkoj janë. Ku e ki kjerën? Për balla këmbes. Kukus, kom e rëshpej që të asheshen, ata në vend të asheshen. Kush ma shetë kjerën tem? Ata më ratë e më shumë e shikë, ata. Zirë, hajtë, hajtë se nështë ta kry punu ne, hajtë. Hajtë, hajtë. Hapë zyre, ajnë qvaj i gëraj, ajnë qvaj dhe këtë roshte, veç ti në mu bo dhe ma agresive. Hapë. Që se për të samë breqen, ti tash kom ushtru me atë haparatin, tash e mazhu me ushtru me ty, se jena shok të mirë, kjena shumë roshte tragike të pas zbëllume. Uvi për dëna, e je kallë dhe ti. Edhe në e nga shukë, unë e të, boj, shi qëk njëna, apo më dëgjën, që që shmerë me hunë. Qëtë farë prove ki më më mësu edhe ti mu, që po ban, që sto, po duhe dhe unë e më mësu, e tani, po të hypin autobus, ka në i rast për shamën, për kontrolime, unë e veç, hajde, boj, hajde ka, boj, hajde ka, e të ka, që ashtu, e, ka dole. Në zdroni si, edhe boj, hinë autobus, unë e me ty, edhe boj, edhe këtë rastët i zbuloj. Do me thonë ti më ndihman mund profesion të emrin, unë e ty du, ti më mdanë, edhe që shtonë. Edhe tani, ti më mganë, unë e të mgoj, që për shemën të kishna qitë me shetit, sëtë, po ku me qubre boj, krejt halakom, krejt bërlog, kishna qu në gërmi, po qish me qu edhe atje, veqat vene kina bre boj, edhe si që të frosh aty nga a i thëtë që e rompen, tak veqe që në gjështë rompen, ti lyp një erë, kur të hinë atje, nuk qaj atje, se me bo me hinë ti atje, gërditër, baj, ole baj, të ashtë, ole baj, që e në unë ullëna me ty baj, gërditër, baj atje me bo me shku, dalin gjitha vijat, baj, e vrek njëna, baj, hajde me mu, ole këto, Odo këto, baj, odo këto, odo, baj, odo këto, edhe t'ish për n'gona, më shumë shgënje, bre, baj, n'gom. Tani ti mi hopë mu rrugë të diasporës, ti pedin që kretë, ku të shkojmë na shqiptarët me viza, mërët i me manë si që kishë në për Evropa nuk mujna me shku pa vizë, edhe nuk t'a jopit bre vizën, e di që me bo me shku me ty, baj, në ambasadë Gjermanishë, atje në vend bëj kanë më madhon vizën si të shohin ty. Dhe me thonë, ti mi hopë mu rrugët e ardhëmërishë, edhe unë e ty qashtë, bëj, majnë e bëjnë, edhe tani, që shka të kazoj edhe shka bëj, në gëmë, besa bre bëj, sa ma shumë njerë që për një, ti ma shumë, gjithë e ma shumë për më hinë hoj. A mërë e verë bëj, ade bëj! Ode boj, ajde, ushri me trufore, ode boj, ode, ode boj, ode, I love you boj, qashtu që, qashtu boj, jena shuk, qashtu boj, ota hozhe hemre në bëhaj.